numri i rasteve të dhunës në familje ka marrë për masa shqetësuese në vendin tonë, pasi çdo ditë persona të ndryshëm përfundojnë në pranga si të dyshuar për dhunda i familjarëve. Këto raste bëhen edhe më të rënda kur viktima janë prindrit, të cilët përjetojnë dhunë psikike e fizike nga fëmijët e tyre. Ndimën e policisë ka kërkuar dhja dhe një person në Prishtinë, i cili ka denoncuar djalin e tij për dhunë. Burimet e sinjalit bëjnë me dije se i moshuari ka pësuar lëndime trupore, edhe për këtë ka marrë edhe tretman mjekësor. Bazuar në dëshmin e 81 vjeçarit, pas një konflikti verbal me të birin, i cili i kishte kërkuar para, i njëjti ka eskaluar në dhunë fizike ndaj tij. Si rezultat i denoncimit, i dyshuari është arrestuar dhe është shoqëruar në stacionin policor për intervistim. Me urdhër të prokurorit, 35 vjeçari do të hetohet në liri për veprën penale dhunë në familje.